Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'u nefrandrejmë salavatet ve selamet për nga meri sallahu aleykum. Hala kur e sulmëj Bagdadin, Irakun, për ndurin islamen në atë ko, në krye të ushtris mongole, tha ushtarve vrit një trektarët, djetarët, gjukacit, po tha motesimin, Khalife në sëkoj më se vritni, sepse ajna duhet për të në tregu ku i ka fshehë thesarin. Edhe ashtu vepruan ushtartë, i vranë të tjerët, atë lanë gjallë, edhe i thanë të tregu ku i ki pasurin, se do në me metë gjallë. Edhe ajo tregu i ku ka pasurin mrejnë edhe jashtë. Do thotë që pa treguaj s'keshe mujtë me gjithë me zbuluat pasurin. E i tha holako mortesimit, ta këtë pasurin që e zbulum na dhe e morëm, t'ja kishe dhonë popullit tanë, ata t'kishin mbrojt t'yje. Është mesaj shumë i madhë, që lojalitetin e qytetarëve, pushtetarët do t'a fitojnë, nëse pasurin e shtetit e ndojnë me to, e nuk e grumnojnë veç për veti. Kjo është problemi ma i madhë që e kanë zakonisht pushtetarët despot Tiranë, kriminel, uzurpator, zhvatës të pasurit së shtetit. Shtetit e drejta, ata nuk kanë nevoj për ushtri, nuk kanë nevoj e së policis, se populli vetë e mbronë shtetin. Populli vetë është ushtar, është polis. Dhe aj, dhe dhëtë, e shërben shtetin e vetë, si ku se shtëpin e vetë, bilim edhe ma shumë. Sepse din se për drejt se shteti është i fort dhe i mirë, aj kam i qenë mirë. Dhe se kur dopsot shteti, dopsot edhe aj. Është të gjim interesant, do me thonës. Fjartë më adhi, tha, holako, mortesimit. Si ku se këtë pasuri që ta morëm na, ta kishë nda me poplin tanë, atë të këshin mbrojt t'yje. Andaj porosi gjithë pushtetarve. Mos e keqë përdo një pushtetim për pasurim personal. Merë një pagat e juaja, merë një benefite që ju i takojnë, lenja pasurin shtetit, edhe ndajeni me popullin, që zhvillohet shteti, edhe të jetojnë mirë gjithë, edhe popli, edhe ju. Zotë i shpëlejtë, selamu alaikum, wa rahmetullahi, wa barakatuh.